kemi dëgjuar miliona herë që më mirë është të jeti ndezur bojleri vazhdimisht se sa ta fikni, sepse kështu gjoja kursejet energjia elektrike. Ja cila është e vërteta. Dilema e përhershme çdo familjeje është a ta fikin apo ta lënë vazhdimisht bojlerin të ndezur në mënyrë që të shpenzojnë më pak rrymë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Edhe pse të shumica mbi zotron dilema që a është më mirë ta lëmë bojlerin të punoj, sepse me rastin e çdo ndezjeje shpenzon më shumë energji për ngroje të sërishme, përgjigja është plotësisht e kundërt. Dinamika e shpenzimit varet se a e fikni apo vazhdimisht e lini të ndezur. Varsisht nga ajo për çka e shpenzoni ujin e ngrohtë dhe sa shpesh, e rekomandohet që megjithatë bojleri të fiket kur rryma është e shtrenjtë. Për shembull, një familje katërantarshe, më mirë është që bojlerin të ndez natën kur rryma është më e lirë dhe ta fik në mëngjes kur rryma është më e shtrenjtë dhe që në mbrëmje ta ringro përsëri. Në banesat në të cilat jeton një antar, rekomandohet t'i përdor për parësit e rrymës e lirë, sepse ajo akoma është disa herë më e lirë, vetëm sa i me siguri nuk duhet që t'a ringro.